Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike i mbledhur këtë pasdite i ka vënë vulën përfundimtare kërkesës së kryetarit Basha për djegjen e mandateve. Vendimi është marrë në mënyrë unanime dhe menjëherë pas përfundimit të mbledhjes së këshillit, deputetët firmosën deklaratën për lënien e mandatit. Lideri demokrat Lulzim Basha në një deklaratë nga Selia, e cila ishte mbushur me simpatizantë, tha se ditën e njëjtë e gjithë opozita do të dalë në protest si qytetarë të thjeshtë. Me si vendimi të vështirë dhe të pa precedent. Basha! Të qojmë deri në fund betejën tonë për vlerat europiane. Ne do të hapim derën që na është mbyllur tash sa vjet. Ne do të hapim derën që na çon drejt Europës. Ajo derë është shpëtimi ynë. Por ajo derë do të hapet vetëm kur vendi të ketë zgjedhje të lira të ndeshme, kur vendi të ketë një shtet të së drejtës që nuk dhunon pafajshmit dhe mbron korruptuarit e kriminelët. Ne do të hapim atë derë kur ndarja pushteteve dhe përgjegjësia vetëm para qytetarëve të garantojë një qeverisje të përgjegjshme që i bëhet krah njerëzve. Basha i bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen protestës së ditës së enjte përpara selisë së parlamentit. Askush mos mungoj, zonja dhe zotri, qytetarë dhe qytetarë, demokrat dhe socialist trahtuar nga rilindja kriminale në protestën e nesërme në orën 10 para kuvendit të Shqipërisë, i cili një orë më parë do të kthehet Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe krimit dhe korrupsionit. Qëndrimi i Këshillit Kombëtar vjen pas vendimit unanim për djegjen e mandateve që u mor edhe në kryesinë e PD-s si dhe në grupin e saj parlamentar.